Ilir Meta, spiun I sigurimit të shtetit, Artan Hoxha del me deklaratën epike. Ish-Presidenti Ilir Meta ka sqaruar faktin se emri I tij përflitet si spiun I ish-Sigurimit të shtetit. Meta u shpreh se autoriteti I dosjeve e di që ai është I pastër, sipas tij pas publikimit të letrës me emrin e ish-presidentit nga autoriteti I dosjeve fshihet qeveria. Autoriteti e di mirë që jo vetëm s'kam qenë bashkëpunëtor I sigurimit, e provuar që në 96-ën në kohën e të madhërishmit Sali Berisha. E din shumë mirë se kush ka qenë bashkëpunëtori në rastin konkret. U shpreh Meta ndër të tjera. Lidhur me këtë ka reaguar gazetari investigativ Artan Hoxha, I cili ka bërë një reagim ironik. Ilir Meta në kohën e Berishës së madhërishëm. Rama duket se ka nisur të dëgjoj këngën e Hajredin Pashës. Shkruan Hoxha.